katërt apo mund të pretendoj diçka më shumë? Ja, për momentin ne kemi objektivin vetëm tim në kaç, nuk pretendoj në diçka. Themi ta sigurojmë matematikisht të paktën kaç, mos rrezikojmë me play-out e ku diun. Kjo është objektivi jonë. Po them që është i mundshëm. Për sot një trajner që keni besuar gjatë këtij sezoni, po edhe më herët elementi shqiptar. Diçka veçantë. Kjo nuk është se është nga qefi, kupton? Ndoshta kaq shumë sa çkeni ju, nuk do e kisha preferuar son, por edhe unë do isha shumë i gatshëm të kisha 2-3 ndihma të paktën. I bën mirë, po themi ekipit tim, që edhe lojtarët shqiptar ngrihen nivel, duke luajtur kreatyrë, po i bën mirë, po themi edhe rezultateve patjetër se kanë rotacion, kanë pushime, kanë më shumë. Sezoni i arshëm priti diçka më shumë? Sezoni i arshëm presi të paktën gjasat janë të mirë, me ardhjen e shefes klubit të re, ndryshimet në klub ndihen, jo vetëm po themi në mbështetje morale, po edhe në infrastrukturë, ka ardhur mbështetje shumë e mirë. Kemi po themi disa përmirësime që të dukshme, edhe vitin që vjen po themi duken gjasat që do ketë ndryshime për mirë, diskutoj. Si shikoni më tepër për si favorit për kampion? Them drejtën, të gjithë tresha që është përpara është favorit. Kan ndoshta disa po themi në rrethën e basketbollit Shkodrën e quajnë jashtë, po themi luftës për titull, por unë nuk e quaj dot jashtë, edhe se mos më ardhin e profesor Afrimit që unë i njoh shumë mirë, do jetë patjetër tresha që do bëj po themi finalen e kampionatit. Pikërisht pra me ardhjen e Bilalit në Shkodër, si shikon ai trajnerin shqiptar, duhet të besohet më tepër drejtimit? Po tash jo vetëm trajnerin shqiptar, por çdo produkt shqiptar unë të them që duhet të besohet, se ne që duke filluar që nga ato që hajmë, që ushqehemi, që pimë, kemi më shumë drejtim po themi jashtë vendit sesa brenda. Jo, imagjinoni tash lojtarëve e trajnerëve që janë patjetër për të mbështetur më shumë. Faleminderit.